Atëherë adoleshenca përfshin një koncept më të gjatë, dhe puberteti është pjesë e adoleshencës. Nëse flasim për periudhën e adoleshencës, do të flasim për periudhën rreth moshës 9 apo 10 vjeçare që fillon dhe tani së fundi konsiderohet që është deri 20-22 vjeçare. Deri 22 vjeç gjatë. Po, ndërsa nëse flasim vetëm për pubertetin dhe specifikohemi vetëm për pubertetin, atëherë po flasim vetëm për fillimin apo adoleshencën e hershme, se zakonisht përfshin 4 vitet e para të adoleshencës. Shenzës e hershme. Do thot, dikon periudha 9 deri 12-13 vjet, ku vetëm ndryshon fiziku i të rinjeve që po kalojnë në periudhën e pubertetit. Pra, do me thonë, do të janë koncepte të ndryshme brenda një periudhe që është shumë e gjanë, për me u konceptualizu. Nëse flasim se puberteti fillon, apo mundet me fillus aq më herë, sa herët pri moshës 8 vjeqare, apo deri në moshën 10-12 vjeqare. Do thot, puberteti është një koncept universal, mirë po karakteristikat individuale apo individet mundën me e fillu pubertetin në, do të thot, në moshat të ndryshme. Pra, edhe te ka pubertetin, si në çdo gjë tjetër, po, do të thot, është se cili organizëm është ndryshe. Kështu që një vajz mundet me fillu pubertetin, do shta 3-4 muaj ma herë, dhe pse vajzat konceptualisht e fillojnë pubertetin 2 vite, do thot janë të predispozu në 2 vite ma herët, me fillu pubertetin se sa djemë. Mirë po, këto abdin varianca apo ndryshimet në mes të vajzave mundet me qenë komplet individuale. Mirë, po që ka pritet në periudhën e pubertetit, është që me fillu, dhe thot prej moshës 8-9 apo 10, nëse fillon para 8, logaritë që është pubertet i hershëm klinik, ndërsa nëse fillon pas moshës 12 vjeqare, dhe thot logaritë që është hyrje në pubertetin e vonë, po flasë gjithmonë për duke i pas para sy shdalime gjenore. Pubertetit është një koncept i gjanë, mirë, po gjithashtu është një përvoj krejtësisht të re nga ajo që ka jemi mësu me po atë e fëmijët në familje. Për shambull, ndryshimet e para që vërejnë në pubertet janë zhvillimi fizik i karakteristikave primare, seksuale dhe sekundare, të cilat janë të ndryshme për seksin specifik, pra për vajzat edhe për djemë. Pastaj, do thot në varësi të zhvillimeve të karakteristikave fizike, atëherë adoleshantët të trajtojnë varësisht në, do thot, prej mënyrës se qysh ata zhvillon, do thot, po ndryshon duke, atëherë duhet me ndryshu edhe koncepti se do thot vajza apo djali nuk është fëmijë, po tash po fillon një periudhë krejtësisht të re. Realisht kjo periudhë është e re edhe për prindërit, dhe prindërit zakonisht e përkufizojnë si storm and stress, të më thonë që është rëmuje dhe një stuhi që po vjen. Një stuhi e vërtet mirë, po realisht studimet në dekadat të fundit flasin për adoleshencën më shumë në mënyrë pozitive. Dhe thot po adoleshenca ndoshta është një periudhë më stresuese se sa fëmijëria apo më stresuese se sa do të thonë të rriturit që fillon prej moshës deri në moshë pe moshës 25 vjeqare, mirë po karakteristikat kryesisht janë ndryshimi fizik, ndryshimi kognitiv dhe ndryshimi social. Ndryshimi fizik, pra, kur na e vrim që fillon puberteti, është ato karakteristika që na mundemi mi pa vizualisht. Pastaj, ne e vrim që adoleshenti hynë në fazën abstrakte të mënduarit, dhe dhëtë ne e vrim që adoleshenti të bajnë pytje që nuk i ka në bëa si fmi. Abden, dhe me thonë, pytje hipotetike qka nëse. Dhe dhëtë këto i vrim që fillojnë me zhvillimin e pubertetit të hershëm, edhe pastaj vëre që është like hallmark, dhe me thonë një koncept kryesor, ose një ndryshim kryesor është që përderisa të rinjet në fazën e pubertetit kanë, dhe me thonë, ose fëmijërisë së vonë, kanë pas ndoshta kontakt ma tepër me prindrit, do ma tepër ndoshta kontakt i vetëm ka qenë më i madhë. Kanë qenë më të afërt, më lozonjar. Më të afërt edhe më të ndoshta monitorume dhe të mbrojton, ndërsa tash po flasim për një periudhë tjetër sociale, e cila do thot i veçon adoleshentët se ja, do thot ata orientohen drejt marrëdhënieve me bashkëmoshatarët. Do thot qoft në shkollë, qoft në grupe të futbollit, qoft në do thot secilin aktivitet fizik brenda dhe jashtë shkollës dhe brenda komunitet, adoleshentët e eksplorojnë veten dhe interesat e tyre përmes domethënë aktiviteteve të përbashkëta me bashkëmoshatarët. Kështu pra, vrejë ndryshime edhe në sjelljen e tyre.